A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Was salatu was salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. E falënderojmë Allahun xhelle shanuhu, Zotin e botrave, krijuesin e gjithësisë. Dërgojmë salatet dhe selamet për pejgamberin Muhammedin alayhi salam, familjen e tij dhe shokët e tij dhe për gjithë besimtarët deri ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, të dashur agjërues dhe agjëruese. Shfrytëzoj rastin që t'ju uroj muajin e bekuar të Ramazanit, duke uruar që ky muaj Sjell begati, mirësi, kënaqësi, devotshmëri, sinqeritet në mesin tonë. Allahu na e lehtësoftë agjërimin dhe na e bëftë të pranuar çdo vepër të mirë që e bëjmë gjatë këtyre ditëve të bekuara të Ramazanit. Të dashur vëllezër dhe motra, sot me një mesazh të shkurt do flas për temën dimensioni i moralit në Ramazan ose gjatë agjërimit. Ne e dimë bashkë se agjërimi do të thotë të larguarit nga ushqimi dhe pija, mirëpo jo vetëm kaq. Besimtari i sinqertë dhe i drejtë e i devotshëm është ai i cili largohet edhe nga veprat e ndyta, nga mëkatet e nga gabimet e gjynahet. Prandaj morali në Islam ka një pozitë të veçantë edhe secili besimtar dhe besimtare duhet të pajiset me këtë virtyt të lartë. Është virtyt i pejgamberëve të Allahut, virtyt i njerëzve të mirë. Besimtari i mirë, besimtari i sinqertë, besimtari i devotshëm është ai i cili është më i pranuar te Allahu. Prandaj ne duhet që gjatë gjithë vitit të jemi më të moralshëm, të jemi të sjellshëm e të sinqertë, e në veçanti gjatë Ramazanit të mundohemi të jemi edhe më të moralshëm, edhe më të sjellshëm, edhe më të edukuar. Për arsye se jemi në muajin i cili njihet si muaji apo sikur shkolla e edukatës, i cili e edukon besimtarin dhe besimtaren me sjelljen dhe virtytet më të mira në jetë. Përveç që agjërojmë nga ushqimi dhe pija, duhet të agjërojmë nga mëkatet dhe nga gjynahet. Bile bile, kjo është më primare në jetën tonë. Nuk vlen dhe nuk mjafton që vetëm të largohemi nga ushqimi dhe pija, e në anën tjetër të veprojmë vepra të cilat nuk i kanë hije një besimtari dhe një besimtareje. Ne e dimë që morali apo virtyti i lartë për besimtarin vërtet te Zoti peshon shumë dhe ka vlerë. Sikur që na ka mësu pejgamberi alejhi selam në një hadith se ku thotë morali i mirë peshon te Allahu ose është prej veprave të cilat peshon më së rani në peshorën e Zotit. E ne duhet të angazhohemi e të furnizohemi me moral të mirë e në veçanti gjatë këtij muaji që të mundohemi të, pesho, të rëndojmë peshoren e veprave të mira dhe të dalmi faqebardhë, inshallah, para Zotit. E di që gjatë këtyre ditëve të bukura të agjërimit jemi njerëz dhe mund të gabojmë, mirëpo duhet kemi kujdes që ta rujmë vetveten. Pejgamberi alejhi selam na ka mësu dhe ka thënë se njeriu i cili gjatë agjërimit mund të provokohet, mund të fyhet, mund të shahet prej njerëzve të tjerë, duhet të jetë i durueshëm e duhet të jetë me sabër, edhe përgjigja më e bukur, më e mirë ndaj atyre të cilët provokojnë, ndaj atyre të cilët mund të na shantazhojnë, është unë jam agjërueshëm, inni saim, inni saim, na ka mësu pejgamberi alejhi selam, prandaj Gjatë këtyne ditëve mësohemi edhe të themi unë jam agjërueshëm, unë jo që jam i dobët, mirëpo duke thënë këtë fjalë unë jam agjërueshëm, unë tregoj se jam i fortë, edhe mund të përballoj, edhe mund të duroj, edhe nuk duhet ta lëndoj as agjërimin tim, e as sjelljen time, e as besimin tim. Prandaj, gjatë këtij muaji duhet të angazhohemi të dashur vëllezër dhe motra që të pajisemi me këtë virtyt të lartë e t'i kushtojmë kujdes ta ruajmë agjërimin tonë në formën më të mirë. Për arsye se agjërimi i cili agjërohet mirëpo në njëjtën kohë dhe disa njerëz nuk e ruajnë gjuhën e tyne. nuk e ruajnë sjelljen e tyne, kjo mund ndikon në vlerën e agjërimit tyne, për arsye se Profeti alejhi selam në një hadith na ka mësuar dhe ka thënë në realitet është pyet në një rast pejgamberi alejhi selam edhe nga disa sahabe ku i është thënë cili është vendi i një njeriu, i një burri apo një gruaje e cila agjëron nafile, fal nafile, namaz, i jep sadaka, po në njëjtën kohë i pengon të tjerët, i shantazhon të tjerët, e nuk i lën rahat fqinjët e vet. Pejgamberi alejhi selam na ka mësuar dhe ka thënë se një njeri i tillë është në zjarr. Në të kundërtën, një njeri i cili ndoshta nuk fal shumë nafile, ndoshta nuk agjëron shumë, ndoshta nuk jep sadak shumë, mirëpo s'paku, sjellja e tij është e mirë, është e sinqertë, është e drejtë, edhe nuk i pengon tjerët, kjo ndikon automatikisht në rezultatin e tij dhe të tillët janë në xhennet sikur që na ka mësue pejgamberi alayhis salam. Prandaj të dashur vëllezër dhe motra, ta shfrytëzojmë këtë Ramazan, t'i shfrytëzojmë këto ditë të bukura të mira dhe të furnizohemi me këtë vërtet të lartë e të jemi më afër dhe më të dashur te Zoti. Për fund, llogaritni secili veten tuaj, sikur që nganjëherë kemi nevojë edhe shkojmë te mjeku dhe bëjmë analiza të ndryshme, edhe ne në fund të Ramazanit ose gjatë fundit çdo dite që agjërojmë të bëjmë rezultatin ose të shikojmë rezultatin e veprave tona, agjërimit tonë, adhurimeve tona, si qëndrojmë me agjërimin, si qëndrojmë me Ramazanin, a jemi ka përmirësohemi apo jo. E pastaj krejt në fund të Ramazanit të shohim rezultatin, a e kemi gjuhën më të mirë, e kemi shikimin më të mirë, e kemi ndëgjimin më të mirë, nuk është fjala se ndoshta do shohim më mirë në aspektin fizik, po do shohim hallall, do ndëgjojmë hallall, do flasim hallall, do jemi me njerëz e mirë, e të sinqertë, e të devotshëm, më afër tyne, e do qëndrojmë me ta, e do largohemi nga çdo e keqe dhe nga çdo mëkat apo gjynah. E lus Zotin që të jetë i kënaqtë dhe razi me veprat tona të mira, e lus Zotin që këto ditë bukura të agjërimit na i pranon dhe të na bën kabul, e lus Zotin që të na e bën kabul agjërimin tonë, namazin, lutjet, dhikret, leximet, sadakat dhe çdo vepër të mirë që e bëjmë gjatë këtyre ditëve, insha Allahu, Zoti na i pranon dhe e lus gjithashtu Zotin që të na i falë gabimet, mëkatet, lëshimet dhe çdo të keqe. Allahu na takoftë në hajre të mira edhe një herë Zoti kabul këto ditë të bukura të agjërimit Allahu na bëftë prej xhenetlive dhe prej të shpëtuarve. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.